Qysh jini te kini. Ne mirë, po prandaj u lidhëm, mos ke dije ndonjë gjë na lufta, Po, do na pra, bjeri njeri nea. Me jo, këto të Iranit që Po. bëhet, me Izraelit, me këto. Shqiptarët e mi ju s'më kini parë prej kohësh. Po, me unë kam thënë qenë i angazhojtur në luftë. O, E, Qa më, thua? me bashkë me homologun tim, homologu. zotin Donald, Aha. Si, si, si. edhe më mori një ditë në telefon. Aha. Kush? e? Donaldi Dani. pra. Ah, Dani, Ah, ai Dani. tjetri, jo ky. Ky Bje o, telefoni, shoh telefonin unë Naldi. Ah. Alo, alo, qysh jemi te kemi mirë, mirë. Mirë nga shtëpia, mirë. Qysh, qysh është Melania, Ivanka, tërë, mirë. Ata fëmijat kallaballek, Gjokat mirë. me pak fjalë. Po. Mirë të tërë. Yve qysh jeni në Shqipëri, tha, mirë, i tha, shumë presëm, shumë shpejt, tha, shumë të bëjmë arrestime. Shumë mirë, tha Dani. Më tha mua dëgjo, Of course. e kam, tha, litarin në grykët, tha. I thash unë pse se heq? Po se tha më dunet ndihma jote, tha se këta spanjollët edhe këta bespremët e tjerë, tha po më dalën nga fjala. U, po, nuk e mbështetën ata. Po pra, si se kanë Se, liruar se, ata. se ndihmuan për luftën. Ata nuk e mbështetën, a ju mori mua në telefon, unë do ta mbështes. Po mbështet. Thanks, Mr. Pigeon. Juve jeni partner strategjik. Më vjen keq Do e tani. mos. Edhe më thot mua dua t'i bje Iranit, thot po më duhet ndihma jote. O, Urdhoj thash unë hap gojën, të duhen ushtari thash unë? Aha. Po tha, nuk kemi. thash. Do në një tjetër do të përdorësh bazat tona i thash unë. Po ku keni baza ju tha? Po ça do thash, hap gojën, do lek, sa lek do. Krap pune, Mr. Pigeon, krap Hap pune. gojën, sa lek do. No, no, no money. Krap pune. Do njerëz, njerëz ka punë për punë. E, më duhen njerëz tha. Po, po. Aha. I thash unë, shumica na kanë ikur në emigracion. Po. Po burgjet i kemi plot i thash. No, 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 Mr. Pigeon. Specialista. Specialista Pun pun mbaruar, pun mbaruar. Ore si italian vledhe. Po se ky bën pushimet aty në Portofino. Ah, Kemi një ishull aty. Yeah, Mr. Është ajo qysh e ka kjo ndurrës, qa i thon, Porto kavaleshenca? Qa, e, kemi kavaleshencë në Portofino. Edhe bëjmë pushimet atje. Aha, edhe çaj duhej po nëse lëri pushimet. se Edhe. lufta. Që të pata llafin, Po që deshte ca punë mbaruar tha. po, deshte ca punë mbaruar. Yeah, yeah, Mr. Becker, yeah. Edhe i thash unë, po të duhet për pastrimin e armëve, për sterilizimin e bajonetave që janë ngulur atyre në dy luftim trup në trup. Kemi Ilir Beqaj, i thash. U, po, ai është ai Po, është tamam. specialista po. Po pra se merr në infeksion nga të bajonetat e hongre. Ai tha të sterilizon edhe të menaxhon edhe fondet e Bashkimit Evropian. i Po, thash. po. Jep janë i keni në duar të sigurt. Nëse. E pranoj, e pranoj? Po qysh jo? Yeah, of course. A ju ka besim të plot tek ua? Unë kam besim të plot te Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, dhe te Ilir Beqaj. Shqipëria është shteti 53 i Amerikës. Po, vaj. Është 53. për të shtyrë ato vagonat edhe tanqet kemi liken. Course. Thank you. A ju Qa ka vagona? qenë, ha? Çfarë vagonash? Po tanqet edhe vagonat e trenave. Ah, u, që ti çojnë andej furnizimet Po, apo? E, kur të bëhen furnizimet, Ka ai qenë peshkritës, ai. ai ka qenë shtangist, ai peshat i ka kështu. Dorë me një. Dorë me një. Po ça e ka tangun ai apo? Qa e ka një tank?